Në nënshkrimin e platformës nga partitë politike shqiptare, veprimtari Bardhyl Mahmuti e quan si një hap shumë të rëndësishëm. Mirë po, për të njëjtën ai theksoi se duhet që marrëveshjet e tilla të vëhen në funksion. Gjithnjë kjo, siç theksoi ai duke pasur në interes çështjen e shqiptarve. Si një hap shumë pozitiv, këto janë çështje që nuk mundem me dhënë ndonjë mendim të qëndrueshëm se nuk kam qenë aty në kazan ku janë zi çështje për me ditë. Çështjet, domethënë që shtrohen në platformë, ajo që shihet, që i bashkoj, domethënë që i bashkoj rreth pikave, është çështje fenomenale. Dhe duhet të gjithë shqiptarët të mobilizohen rreth këtyre çështjeve. Duhet të jemi unik ti realizojmë të drejtat e këtij populli, pa marrë parasysh kush është në krye të një partie apo asaj partie tjetër. Ndërka që lidhur me derdhjen e votës shqiptare drejt partive maqedone, ai theksoi se secila parti duhet që të punoj për qytetarët me qëllim që edhe të mbaj votën e qytetarëve dhe kjo për çarje e votës shqiptare duhet të reflektojë më së shumti tek partitë. Sa shturp i madh domethënë të shkohet, po populli shqiptar ka një shprehje, fukaralloku dhe i dhënimi ka erë çonte dera e dushmanit, mos e çon vllahun tënd te dera e dushmanit. Hapi perspektiv, shkunde vetën një herë si forcë politike, bjem në taban si duhet, edhe ecë përpara në interes të qytetarëve. Unë mendoj me biseda që kam pas me njerëzit, që secila parti do të duhet të reflektoj mandrin, që nuk duhet askush të kënaqet me këtë fenomen, nuk mund të themi janë shtratar, kush ka votu atë, nuk mund të këto kategori tradhtie e shtratin nuk mund të hynet, është për mu shprehja që fukaralloku çon der dushmanit, edhe një numër motive tjera që mund ta shpjegojnë këtë fenomen. Situatën momentale politike në vend ai e quajti si mjaft shqetësuese, duke e konsideruar se qytetarët e Maqedonisë janë populli më i shtypur në Europë. Ai porositi partitë politike që t'ju premtojnë qytetarëve ato projekte të cilat mund edhe t'i realizojnë.